64% e grave të punësuara në sektorin privat në Kosovë besojnë se ngacmimi seksual është dukuri e pranishme në këtë sektor, por vetëm 10% e tyre thonë të kenë përjetuar këtë lloj ngacmimi. Këto të dhëna janë pjesë e një hulumtimi të publikuar të premtën nga Qendra e Kosovës për studime gjinore. Hulumtuesja Dina Vllasaliu tha se këto të dhëna mund të mos pasqyrojnë në tërsi shtrirjen e vërtet të problemit për shkak të natyrës së ndjeshme të temës si dhe shkallës së ulët të raportimit të kësaj dukurie. Çka kemi pa këtu në përgjithësi është që gratë kanë pas tendencë me besu më tepër që ekziston ngacmimi verbal se sa ai fizik. Do me thonë, sa ma i rëndë është bërë lojë ngacmimit, atë që ma pa kanë pas probabilitet gratë anketuara të deklarojnë që po kjo lojë ngacmimi ekziston. Si pas hulumtimit, në mbi 65% të rasteve, mos raportimi ndodh nga frika për pasoja negative për familjen dhe frika për humbjen e vendit të punës. Kur i krahasojmë me grup mosha, dalin që grup moshat më të reja kanë tendencë më të madhe të raportojnë se janë ngacmu seksualisht, se sa ato më të vjetrat. Për shembull, gratë mes moshave 18 deri 24 vjeç, 16% prej tyre kanë thënë që po janë ekspozuar ngacmimit seksual, në krahasim me 2% të grave të moshave 55 deri në 64 vjeç. Karin Lobezo nga ambasada e Holandës në Kosovë, e cila ka mbështetur këtë projekt, tha pas paraqitjes së raportit se të dhëna tregojnë që ka shumë punë për të bërë, duke nënvizuar nevojën që drejtuesit e të gjitha kompanive në Kosovë të sigurojnë mjedis të sigurt për raportim. Once that socially safe and inclusive working environment is there, në momentin që krijohet një mjedis social gjithëpërfshirës dhe i sigurt në vendet të punës, punonjësi do të ndihen më të fuqizuar për të diskutuar mbi ngacmimet seksuale që mund të përjetojnë gjatë punës. Kjo nuk është një zgjidhje magjike, por është njëra nga zgjidhjet. Padyshim se një gjë e tillë do të ndodhë përsëri, por në një mjedis të tillë punonjësi do të ndihen të sigurt të përdorin mekanizmat raportues që ekzistojnë. Awareness and changing attitude. Të dhënat e raportit tregojnë se gratë kanë vështirësi edhe në kuptimin e mirëfill të llojeve të ngacmimit seksual. 77% e të anketuarave kanë thënë se kur nuk janë trajnuar në vendin e tyre të punës për të identifikuar dhe raportuar ngacmimin seksual. Në hulumtimin e Qendrës së Kosovës për studime gjinore, janë anketuar 600 gra nga mosha 18 deri në 64 vjeç të punësuara në sektorin privat në 7 rajone të ndryshme të Kosovës. Raporti thekson mundësinë që kushtet e pafavorshme të grave në punë mund të jenë duke kontribuar në hendekun e punësimit ndërmjet grave e burrave në Kosovë që vazhdon të mbetet i lartë. Në vitin 2021, shkalla e pjesëmarrjes në fuqinë punëtore ishte 56.6% burra dhe 39.3% gra. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.